Sot, aktoria shqiptare. Adriana Ma, Toshi dhe futbolisti Keith Groeneveld bëjnë një vit bashk. E me këtë rast, Keith zbuloi disa të pathëna nga lidhja e tyre. Subscribe channelin Shqipe që të informoheni me lajme nga showbizi. Futbolisti postoi fillimisht një foto nga takimi i tyre i parë në një restoran dhe dikush i ka ndihmuar për të komunikuar përmes përkthimet. Eksaktësisht një vit më parë, takimi ynë i parë, shkruan Keith. Në foton tjetër, ai tregon se Adriana Ma, Toshi, i ka refuzuar kur ai e ka ftuar për një udhëtim në mal. Javën e ardhshme unë ftova atë që të vinte me mua në mal me këtë motor, por ajo nuk erdhi.